Që sot është mbushur studioja jon më shumë me djema se sa me goca, flasim për anën e publikut dhe do kemi shumë fishkëllim sot, apo jo djema? Faleminderit shumë. Atëre, kam lajme shumë të bukura, ju përcjell të gjithëve komplimenta, janë shumë të kënaqur të gjithë kur e shohin Why Not-in. Dhe ajo që u bën shumë përshtypje, është mënyra e veçantë se si e hapim ne. Si hyn ti, thonë, nuk hyn si këto prezantuset e tjera, më thonë. Sa bukur, si e ndjek atë bandën, e unë i them, e po ti djosh ata çuna. Si mos të hysh ashtu, apo jo? Sot emisioni është shumë i bukur, kemi të ftuar special dy artistë që do ju prekin në zemër me muzikën e tyre. Kam dhe një super talente, vajzë shumë të mirë, që e kam brapa ledolli, që po pret për të futur. Po para se të bëjmë hyrjen e super talentes, doja të thoja dy fjalë shumë shkurt, për çfarë po ndodh në botë, situata me Turqin, që është shumë e dhimshme, dhe që kur ka ndodhur situata me Turqin, unë personalisht rri deri natët e vona, deri në orët e vona, kërkoj informacione për sa i përket globit tokës sonë. Le të themi që po jetojmë në kohë të vështira dhe kohë dhe më të vështira do vinë, o zemrat e mia, bëhuni gati. Kjo bëhuni gati është në bazë të shumë fakteve, në bazë jetojmë në pokën që ndryshimet e klimës edhe moti do bëhet nga dora e njeriu, do ketë mbi 150 ndryshime klimatike around the world, anë mban botës. Dhe një fakt i çuditshëm është se lumi që është midis Turqisë, Sirisë dhe Irakut, Eufrates, Eufrates, quhet Eufrates River, lumi Eufrates, bravo, është thar. Nga ngroja globale, nga faktor të ndryshëm dhe me tharjen e lumit Eufrates, në shtratin e lumit është gjetur një shkallë me tunel me dhoma të mëdha, burgu, nuk janë futur deri aq thellë. Po kam parë një tunel me shkallë, me zëra shumë të frikshëm që burojnë nga atje. Dhe prej kësaj përkon faqet e Biblës. Kjo situatë është shkruar në Bibël që thonë, kohë të vështira do të vinë kur lumi i Eufrates të thahet dhe katër fallen angels që janë në zinxhira të lirohen. Katër ëngjëjt e rënë që praktikisht bie demonët që janë në zinxhir të lirohen. Kjo situata me lumin Eufrates, unë nuk e di tani, është e vërtet si mendoni ju? Apo janë thjesht kuklat? Ora është si te Herkuli, ke parasysh te filmi Herkuli që Hades lëshon nga nën toka ata katër monstrat, njëri me lavën, njëri me akullin, njëri ciklop me një sy, dhe ishte Herkuli që në fund i mundi. Ah, si e shikoni këtë situatë? Po si ka mundësi që është shkruar në Bibël kjo gjë? Si ka mundësi të ndërtohet një tunel me shkallë nën shtratin e një lumi? Ha. Jo, absolutisht. Kam parë informacione gjithandej. Kam parë për ngrojen globale. Dhe lumi Eufrates është thar dhe është gjetur shkallë te një tuneli. Informacioni i bukur që mund të them është se nëse ekziston e keqja, ekziston dhe e mira, kështu që besoni te e mira, besoni në Zot, dhe me sa po shikojmë, si pas profecive, më duke se po vjen Jezusi i radhës, dhe inshallah vjen. Inshallah vjen profeti i radhës, është në ajër, ku do zbresi, pak të nuk shu e besoj. Dhe diçka e bukur, informacion tjetër është që në librin e shenjtë të Biblës, është shkruar 365 herë, fjala, mos kini frikë. Kështu që çado që të bëhet, më e mira do bëhet, u bëft më e mira. Por ju lutem, për të lumë një frate, si informoni dhe na thoni, sepse mua personalisht më ka bërë shumë përshtypje.
Ok, kalojmë çik në vorbullën e why not. Këto ishin të reja të fundi që ne morëm vesh dhe thamë, ok, kjo është një situatë që këtu në Shqipëri nuk po lakohet fare, po zihen si tenxhere me presion në Amerikë. Amerika është e para që është duke u interesuar për këtë lumë, gjë që dhe unë jam kanalizuar një informacione nga aplikacioni Telegram. Ha! Aty i kam parë, se ti bësh një Instagram e në Facebook të blokojnë faqen. A kupton si janë ca gjëra? Duhet të marrim Alfred Cakon pa tjetër në Why Not. I bëjmë zyrtarisht një ftesë nga Why Not për të qënë pjesë e studios. Base a i mund të ditë diçka për këtë lumi që është tharë dhe në shtratin e lumit të zgjetur një tunel që ka dhe me thënë si shtylla të mdhaja burgu dhe në fakt janë regjistruar zëra shumë të frikshëm, që mund bëhen edhe me montazh, ato zëra si besoja sun, po që është ndërtu tuneli në shtratin e një lumi. Tuneli tjetë arsyeja që është tha lumi. Më pëlqen këndvështrimi një akrepi. O, gjithmonë ndryshe, qëndron. Por gjithsesi, Alfredi t'ja bën ftesën, futemi tani në ngjyrat e why not-it, atër skaleta ime, po. Do kemi një super tëftuar sot në why not. Ajo është International Belly Dancer, nuk jeton në Shqipëri, por e kemi kapur këtu sepse pardje ka ardhur nga aeroporti direkte dhe i tham hajde në why not, morën vesh që ke shkel në Shqipëri. E tha, why not? Kështu që kam kënaqësinë të ftoj në studio Gjini Garuli. E dashur. Roza, beautiful Roza. Faleminderit shumë, zemër. Shqyr që erdhe në Shqipëri një herë. Po. Se ne këtu në Why Not, kur është pjesa e parë emisioni që japim për krahje artit dhe artistëve, kemi patur këngëtar, kemi patur aktor, po s'kemi patur një kërcimtare të disiplinës belly dance. Pata, tere. Tani pyetja e parë, si ndihesh për lumin ju fratës që është tharë? E frikshme. Ha? Të dëgjova. A mendon dhe ti se po vjen profeti i radhës? Tani, në fakt, këto gjërat që po ndodhin janë të shkruajtur dhe në Bibël. Jo, po këto tërmetit. Edhe janë të shkruajtur dhe në Bibël dhe në Koran, kështu që... Aha. Shiko, kur të vi profeti, do thoni, Roza kishe drejt, kështu që, majni men, mark my word. Ok, si djet. E dashur, unë dua që paka shumë të futen të gjithë në temë me historinë tënde, na tregosh pak për karrierën tënde, sepse unë thash International Belly Dancer. Po. Kështu që na trego pak. Kam filluar që kur kam qenë e vogël, jam interesuar për belly dancing. Aha. Pastaj fillova me lambada, salsa dhe të tjerat. Më vonë, nga 2009-ta, jam takuar me një coach belly dance me këtire skala, që është nga Egjipti. Ok, ato din fix të kërcejnë belly dance. Se belly dance nga Egjipti vjen, në Egjipt quhet Rakshaki, tradicioner belly dance. Edhe Amerikanët pastaj e kanë bërë belly dance. Sepse është kërcimi i bellit. Po, ashtu. Edhe atëherë fillova të mësoja belly dancing profesional, kështu që më përpara mendoja se dija ta kërceja, po nuk dija. Pastaj e mora vesh që nuk është aq i lehtë sa duket. Edhe fillova pasaj të kërceja në disa vënde, në Gjermani, kur më vonë fillova të punoja me një artist që është internacional, që e Vali, dhe a i më mori me vete në turne. Vali? Vali, po, është nga Afganistani edhe Irani, po, jep të koncerte në përgjithë botën. Andi nga shtara i lumi, mdollin tem. Po, andi që ka tharë lumi. Mdollin tem, pyti që i valin. Po, që bërët andi matë lumi, po, e së kumë skutë të njeri, hapa i Derburgu. Se kisha fajnë unë. Edhe këshu që me atë bashkë, pastaj ka mikur... Gjithande, në përgjith botën, New Zealand, Irak, Dubai, gjithande. Më thuaj, ku ka qënë rasti që ke bërë më shumë lek me performansën tënde belly dance? Shqiptarët gjithmonë i pyesin këto pyetje. Pa aty na rrefne me thënë të vërtetën, në Dubai.
Why not? Ja, why not? Përse, jo. Po, ka qenë një fest ku kam qenë ftuar në Dubai edhe aty kanë edhur shumë lek, po. Si disiplinë e kërcimit, a është tani që mund të ndiqet dhe me shkolla? Po, unë jap mësim në Hamburg, jap mësim në një shkollë ku ka shumë kërcime të ndryshme, më fal pak për Shqipen, nuk ka problem. Ka shumë kërcime të ndryshe edhe unë jam profesionale për belly dancing. Po. Kjo është gjë shumë e mirë. Ka kërkesa, vinë? Vin, edhe vin gocat e elegante, apo pak shu qabi, pak të mushura? Belly dance është për loj trupi, edhe në fakt, dikur, belly dancer preferoheshin të ishin pak më të mbushura, ose të mbushura, tani ka filluar që është bërë in, të jesh e dobut, por për belly dance, më bukur duket të kesh pak. Që të jetë të shekon. Mirë. E dashur, kush ka përkrahur më shumë për kërcimin tënd? Kush ka qenë supporti jot më i madh? Familja. Familja gjithmonë më ka përkrahur, edhe gjithmonë më ka ndihmuar që kur kam qenë e vogël, që më kanë futur në shkollë kërcimesh, edhe kanë parë gjithmonë si art, se jo çdo njeri e shef ose çdo prindër mund ta shohë si art, po ata e kanë patur aq shumë dashuri për kërcimin, për muzikën, për këngëtar, për të gjithë, sa gjithmonë më kanë ndihmuar. Po, përkraja më e madhe është familja. Tani, thej që leku më shumë është hedhur në Dubai. Po. Po, jo vetëm në Dubai, kudo se belly dance është kulturë orientale dhe në kulturën orientale, ai leku që hidhet kudo është, që ke bërë me ato lekët? Pyetje shqiptare edhe kjo. Me thënë të vërtetë, nuk e di ta them tani në televizor, apo mos e them, po e them. Ha. Me lekët që kam bërë në Dubai, kam blerë këto të dy. Ana dhe Nina! Oh, zemër, më vjen shumë. Thank you, Habibi. Pra, të gjimi ka edhur. E madhe, ke bërë një investim. Po, të kam bërë një investim. Po. Bravo, më vjen shumë mirë. E dashur, për para se të performosh këtu për ne, mund të thuash kush janë sekretet e belly dance, për shembull, buzëqeshja, apo ekuilibri, apo çfarë elementesh ka, se çdo kërcim ka sekretet e veta. Unë them sekretet e belly dance-it është, i pari është që duhet kesh besim të vetja jote, se çdo femër ka esencin e saj, çdo femër është e bukur. Po. Edhe buzëqeshja shumë e rëndësishme, se do t'i japësh njerëzve atmosferë të mirë, po nuk e pata atë kënaqësim vet, nuk e ndjejnë edhe njerëzit. Po. Pa tjetër. Po për buzëqeshjen më thuaj pak. Po. Qëndron edhe për këto, bëni për shembull këto të mbani një shpat këtu si për kokës dhe të kërcesh. Iraki, apo shandanin me qirin. Po, shandanin me qirin quhet Shamadan Dance me qirin, kurse ajo me shpatën në kokë është nga Iraki. Është se ka lloj-lloj kërcimesh. Nga Iraki është ajo. Por jam shqetësuar dhe thash pse ta maj vetë për vete këtë shqetësim, le të shqetësohet dhe bota. Po, mirë, edhe unë e kam më kollaj kur shqetësohen të gjithë se vetëm unë. I ke bërë, i ke performuar të tilla disiplina? Me shpat kam kërcyer njerë, se kanë edhe traditën në disa vënde që duhet hysh me shpatën për të kërshkërcimi për para se pritet torta në për dasma të këtyre vëndve. Ha, me atë shpatën pritet torta pastaj? Po, okay. Unë e laj kokën për para. Që s'ka problem. Fix. Tani, në Shqipëri që ke ardhur, për çfarë ke ardhur? Kam ardhur për të takuar gjyshen, edhe dua ta përshëndes. Nëna Lili, të përshëndes të erë, se erës tjetër arova. Nëna Lili, të përshëndesim dhe ne. Nëna Lili duhet të di që ka një mbes shumë të ëmbël. Faleminderit, Roza, edhe ti shumë. Faleminderit. Edhe Tezen, po e përshëndes edhe Tezen dritën atëre.
Tani, po filloj me gjithë farifisin se jemi dhe nesër këtu. Ti ke ardhur për familjen këtu, nuk ke ardhur për punë. Po, këtër kam ardhur për të takuar familjen, edhe thash, me që do takoj familjen, dua të takoj edhe Rozën. Na, se ti të kam në Instagram edhe të shof gjithmonë edhe jam shumë e knaqër sot jem këtu. E dashur, faleminderit shumë, faleminderit. Po mirë, besoj se veshjen e belly dance e kemi vete. E kam. A ke marrë edhe një ekstra për mu? Kam si edhe një ekstra për ty, edhe shpresoj që ti ta veshësh. Inshallah më bën. Unë kur mora vesh që do na vi një international belly dancer në Why Not, thash, sa mirë të më mësoj ca lëvizje. Kështu që do më mësosh ca lëvizje? Me gjithë qef, Roza. Hajde, dashur. Hajde. Zëmsja dhe gjini mësuesja. Jam e sigur që do kërcesh shumë bukur, Roza. Okej, hajta provojmë një, më trego hapat e parë se? Po, hapat e parë që po të trego janë hapat Arabic Step. Aha. Që është këmba djath, tori aty ku është, këmba majt, do iki një step për para. Në momentin që këmba e majt është step për para, ti bën me këmbën e djath aty ku është vetëm një tak. Okej. Okay. Pastaj, këmba majt ikën mbrapa, edhe ti do përsërisësh një tak. Ok. Kështu që step, tak, step, tak. E bëjmë? Kaq, e bëjmë? Und jalla. Bravo, Roza, shumë bukur. Tani do të them një gjë, do të tregoj një gjë që është, në fakt është e thjesht, po të duhet shumë energji, edhe ti shumë energji ke, për të dojet shumë. Kam një pire energji ke unë që pia, kam ka shumë energji, e dini të gjithë, jo, është aty. Kështu që, kjo quhet qu-qu shimi. Qu-qu shimi. Qu-qu shimi. Shimi normal është ky, kurse qu-qu shimi është, kur i ngren pak, këmbët, gishtat e këmbëve, edhe i lëviz pak fare lartë nga toka, energjia mere gjithmon nga toka, jo nga kratë, se në po i more nga kratë, je këshu, kurse po i more energji nga toka, je më kolaj nga toka, edhe qu-qushimi, e mund të lëvizësh tjartas. Jepi maestro! Opa! Bravo, Roza! E dashur, kam diçka për ty e dashur. Kam diçka për ty e dashur, prit. Të lutem. E dashur, në ditë të tila, ja. Qunat e bandës i kam pjet e tyre. Po, po. Po, po. Se jo. Do vazhdoj. Mora energji në zemrë. Bravo.
Do vazhdojmë tani me lëvizjen e tretë, që është tipike për belly dance, quhet baladi, baladi move, baladi move. Do jesh kështu. Këmbën e majt. Do e vësh pak përpara, edhe do kthesh pak nga ana majt. Edhe do ngresh këmbën e majt, lart, poshtë, lart. Poshtë, duke pastaj... që se e kam fustanin e mbyllur këtej, ta bëj këtej? Po, atë dhej më bukur, ndrysho dorën, shumë bukur. Tani, lartë, poshtë edhe pastaj këmbën, cak. Bravo! Ok, music! Tani. Ta dha ku ta dha dhimbja? Mu këtu. Tu, oke, okay. Ngri duart lart tani të dyja. Oke, okay, pas... Edhe merë frymë avash. Merë frymë e pastaj avash. E dashur sa të mbledhun veten. Po, zemër. A me ndonë së është momenti që ti të tregosh aftësit e tua, arsyeja pse je këtu në Why Not, të bësh një kërcim tëndin. Me gjithë profesional. Qef. Po. Do të të ndjek në mbrapa, si figurante. Po, me gjithë që. Skena është jo, kja. Okej. Forta, zemër. Dhe po jam suar tani avash avash, po në fillim më merresh e fryma shumë. Më dëgjoni se s'ka. Të dëgjojnë. Ku do të flas? E kemi këtu. Kështu që e dashur, faleminderit shumë që ishe në Why Not. Do të kemi sërish, por mos mu largo nga godina e orës, qëndro aty surprizë, sepse do kemi të ftuar dy artistë që kanë bërë një super këngë në Dubai dhe kam dëshirë të futesh surprizë. Ata nuk janë në dieni. Kështu që je gati? Gati. Ajde, shko zemër, freskohu. Freskohet Gjini,
Freskohet dhe Roza Lati, dhe freskohet dhe studio, dhe kthehemi prap. Si që dini, ku më la makina në kashar, vurare tabelën buzistor, dhe them se kam bërë zbulimin e radhës, për këtë jam e bindur. Mirë që zgjidha hall për makinën, për gjeta gjëra për shembull si pellush për qenushin, një set pjatash për mamin, dhe mëftua të blej online gjithashtu. Aplikacioni Buzistore kërkoni në App Store dhe në Play Store. Përveç kësaj, blini në web, në Instagram dhe Facebook. Thoni ju mbaron me kaq. Jo, jo, të gjitha produktet e Buzistore i gjeni në dyqanet në Tiranë, Sukt Autostrad, Durrës, Elbasan, Fier dhe Vlorë. Po ju them një sekret, Buzistore, më lirë se kudo. Ka filluar Why Not-i, edhe duke qenë se lam brapa Shën Valentinin, u kuqërua gjithanderi Tirana, çdo dyqan lulesh, kishin nga këto zemra tullumbace me formë zemra me heliume. Ishte gjithanderi aroma e dashurisë. Dhe dua të kujtoj që vjet në sezonin e kaluar të Why Not për puntatën dedikuar Shën Valentinit, ne kishim Redon Makashin, duke qenë se është këngëtar klasik që i këndon shumë bukur dashurisë. Dhe këtë vit, me që lam brapa Shën Valentinin, ne doftojmë ata të cilët kanë qënë më të mirët, më të sukseshmit për këtë sezon, për sa i përket këngëve dedikuar dashnis. Ata janë shumë simpatik, janë shumë dryshën nga njëri tjetri, por plotësojnë shumë mirë njëri tjetrin. Janë miqtan, kanë qënë dhe më përpara në Why Not, me zi presti kemë sërish, t'i pyesim bitë gjitha për turin e tyre që kishin në Amerikë, duke qënë se morëm vesh që i kishin bushur salat plot, kështu që kam kënajsin, tëftojnë në studio, Endri dhe Stefi! Woo! Ajde Rubina, ajde që i banë gjesër. Ha, e që ishte kjo hyrje me ruki, ruki, davaj, davaj. Davaj, davaj. Why not? Why not? Hera, e parë që unë këtë këngë po e dëgjoj në studio dhe qa super bande. Dhe ruki, ruki, davaj, davaj, që është këngë shumë e fuqishme, u realizuan. Ndër vite e kam darum dhe ruki, ruki. Ju zotri, keni një mikrofon aty mbrapa që mund ta kaloni aty për para që të flisni. Kjo këngë lidhet me fillesat. Me momentin e parë kur është zbuluar Rubini. Ha! Po, po. Pa vite shumë kjo këngë. Edhe ka lidhje me lokalin ton legendar, Skena Park, të më të në Korç, kur bësh nami dhe ne këtë ruki, ruki, davaj, davaj, e vendosëm si një leitmotiv, le ta themi, në momentet caktuara, kulmore, do më të në të ku arin të... Okej, arin të qefë, ruki, ruki, edhe, davaj, davaj, ruki, davaj, davaj, pëstaj. Po, zakonisht, në orët e vona, në orët e mëngjesin, në orët e parat mëngjesin, do të kjo. Do me thonë... Si tip që është që i përqenë shumë orët e mëngjesit, ishte prezent aty. Është bukur, është interesante, sepse vëlezit Korçar dhe Rubin që kemi në skenë, që kemi nga Erseka, me sa duket pas kanë vite që njihen edhe i keni ndarë disa momente në karrierë së bashku. Shumë vite. Do ishte mirë, ndoshta në një emision tjerë t'ja tregonte vetë Rubini historinë se si. Është gjatë shumë. Është gjatë, po kemi shumë historira me Rubinin. A, më Rube. Bile më vjen keq pse s'ja u ka treguar deri tani. Po në përgjithësi këndon. Në përgjithësi e kam e të kënduar këtu. Do më thënë, ne sot po japim hapsirën e parë ndoshta, që Rubini të flasi. Rubin, këtë një gjë për të thënë i nderuar? Jo. Djema, keni ardhur nga turi në Amerikë. Veçaj ju kemi ndjekur ne që keni postuar në rrjetet sociale, na keni pëlqyer shumë, keni bërë qef. Përveç se keni punuar, keni bërë gjithashtu dhe qef. Mund na thoni pak si ka shkuar? Këto shkojnë të dyja paralelo, më thënë. Kur jenë si do mos në Amerikë, ne ishim për thuaj se 3 javë fix, kishim 6 koncerte të konfirmuara, në salat më dhaja. Aha.
Në sala të mëdhaja? Po, nga... Me vogla ishte me 600 veta, do me thamë. Okay. Të tjera 2 ishin nga 1500 veta. Ishin që të gjitha të rezervuara në çdo ambient që shkonim. Dihet që aty bileta është goxha e shtrenjtë. Në këto 2 ishte 200-250 dollarë në datën 31 dhe 1. Po. Oh, la la. Ishte bileta në të tjera me 100. Është edhe me ushqim kjo pjesë. Absolutisht, absolutisht. Po janë edhe datat e fund vitit. Po, ato ishe me të shtrejnë, atri të njërë që dhe njërë. Shqyqyr që kemi Amerikën, sepse Amerika ka standartin më të lartë, më thënë edhe... Duke qënë, duke pasur ata standart, na japin dhe ne një farë standarti, do më thënë, në shpërblimi që marim. Shqyqyr që i falenderojmë shumë gjithë... gjithë shqiptarët që jetojnë në Amerikë dhe sidomos ata që erdhen dhe u bën pjesë në koncertet tona, do më thënë. Në fakt, tani, ju keni shumë vite që shkoni me koncerte në Amerikë. Sa vite u bën që shkelni Amerikën? Po le të themi 15 vjet. 15 vjet. Po mirë, ka shumë herë të shkosh në Amerikë. A thua ka rënë një çik interesi publikut ande për muzikën shqiptare, për muzikën që përcjellin vëllezërit Korçar, apo edhe më shumë ju duan? Apo si po shkon, se mos tek ne rezulton një pjesë konsumi që konsumohet për shembull artisti. Si shkon me ju kjo gjë? Tek ne rezulton që çdo vit sa e shkojmë, akoma më shumë sukses, edhe akoma më shumë na ndjekin njerëzit. Ah, okay. Për këtë gjë për Duart Rokasin dhe banda, se realisht është... Pyetja jote është me vend, edhe natyrisht ndonjëherë edhe ne mendojmë këtë gjë, por ky vit mund të them që ishte viti më i suksesshëm i të gjitha viteve që ne kemi shkuar në Amerikë. Do të kishte një habi, por kjo është e vërtetë. Sepse ishin që të gjitha të rezervuar. Për më tepër. Po mirë, flasim pak për stilin amerikan që kanë make it rain, throw the money, opa, Endri, të lutem, të lutem. Shkëshu, fillon ajo, taka, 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 taka. Ajo që mund të them për koncertet e Amerikës është që ne kemi guxuar ndër vite tashmë që të interpretojmë jo vetëm këtë pjesën që hidhen lekët, se kjo dihet që është kultura amerikane, e kanë shumë theksuar, prandaj pyeta për këtë. Jo, nuk është kështu, se kultura amerikane e bëjmë dhe ne, domethënë, edhe ja u ofrojmë ne në përgjithësi, por ka disa artistë ndër të cilët ne jemi më të guximshmit, mund të them, edhe mund të përmendë ndonjë emër dy, se janë shumë pak, të cilët kanë guxuar vitet e fundit të përçojnë dhe transmetojnë tek diaspora jonë në Amerikë edhe muzikë kualitative. Dhe ata këtë gjë kanë filluar ta pëlqejnë më së shumti. Dhe ndoshta kjo është një nga arsyet kryesore që koncertet tona të këtij viti kanë qenë me aq shumë pjesëmarrje. Oh, okay, po kjo është gjë fantastike realisht. Një gjë bukur është që Amerika ka shumë shqiptar dhe është një datë në kalendar që mbushet komplet Times Square me shqiptarët bëjnë paradën e tyre dhe le të themi që të gjithë shqiptarët janë me makinat më të fundit, më të shtrenjta, me motorat më të shtrenjtë, më të fundit. Që na lë të kuptojmë të gjithëve që shqiptarët tanë në Amerikë kanë shumë sukses. Është shumë e vërtetë. Lobingu shqiptar tashmë ka kaluar edhe shumë lobingjeve, për shembull grekët, më përpara kanë qenë një lobing shumë i fortë në Amerikë. Grekët. Po, tashmë kanë, domethënë shqiptarët mbajnë nga lobinget më të mëdha, më të fuqishme në Amerikë. Le të themi të 10 vjeçare të fundit. Domethënë këto nuk është se konstatojmë vetëm ne me këndvështrimin ton, por ne e dëgjojmë edhe në biseda që bëjnë biznesmenë të ndryshëm atje, ftesa që kemi për dreka, për darka. Na tregoni pak për këto dreka dhe darka. Jeni ulur me ndonjë personazh interesant shqiptar që ne kemi shumë miq në Amerikë, në çdo shtet kemi nga një familje ndër më të pasurat apo ndër më pozicionuarit mirë me jetën. Që ne na pret gjithmonë. Që kemi si vëllezër, domethënë ndër vite, domethënë po çdo shtet Amerikës. Kemi nga një mbështetje që është i pari ai për ne, sepse ftesat për dreka e për darka ku shkojmë ne në Amerikë nuk kanë fund. Na vinën dhe na thonë aman për sot për mua për drekë, nëse për darkë. Po kanë mall, kanë nostalgji mezi u presin. Edhe me të gjithë këta miq që ulemi për shembull drekë, ishim një rast në New York, na ftuan edhe një nga personazhet më të suksesshëm të biznesit shqiptar, do të thonë në të gjithë Amerikën. Për shembull, ne patëm fatin të harmi një dark në Manhattan. Si quhej zotëria? Është familja Rusi. Rusi, në më të pasur. Të cilat janë tre vëllezër, po njëri nga vëllezërit bashkë me bashkëshorten edhe një çift, edhe dy çifte të tjera, miku ynë Gzim Neza që është nga Tropoja, bashkëshort Neza nga bashkëshorta nga Dibra e Madhe.
Kështu që u bëm një restoran shumë luksos. Një tavolinë që të pish dy shishe Louis XIII. Louis XIII. Kuptoni? Një teke $400. Ju lutem banda tam për familjen Rusi, që është në Amerikë. Familja Rusi, naftoni dhe ne. Why not? Why not? Atje në tavolina tila, në biseda tila, kese çfarë mëson, kese çfarë dëgjon. Edhe pse jo, dhe ne ofrojmë mendimet tona për suportin që ata mund të kenë ndaj artit shqiptar. Kështu që janë bërë disa biseda lidhen gjërat zinxhir. Konsensuale dhe mendoj me shumë nivel. Të themi edhe një personazh tjetër në Boston, ha? Një sekondë, se ka një personazh në Boston, Rubi. Sepse dhe ai është shumë i suksesshëm, ai ka dy nga restorantet më të mira të Bostonit. Është shqiptar, është Shkodran, Nardi ka emrin. Nardi. Po. Nardi nga Shkodra. Ka restorant Alba. Më të suksesshëm. Ku ne shkojmë me mikun ton të dashur Alfredon, me Alfred Trashën, edhe shpesh herë jemi prezent në restorantet e tij, por që natyrisht ai na respektonë me verëra ku di unë në shifë. Ne i dum fort, ne i dum fort Shkodranët, i dum fort Korçarët. Një Shkodranë suksesshëm në Boston. A, një tantan, banda, ju lutem, banda. Pastaj kemi një Jersey, kemi Paqin, një biznesmen që merret me ndërtim, etj. Paqi. Paqin, Paqin. Kemi Amarildo në New York, po le të mos zëjmë gjatë. Kemi Kushon, Endri Filipin në Florida. Kemi familjen Iskali në Chicago, kemi dervishët në Detroit, po leo të ban tani në Naratane. Po si zem gjitha me emra. Ja, di kush e bukur. Edhe do ju ngelet hatri pjesën më të madhe, sepse po tani nuk po zem. Por rëndësi ka që shqiptarët janë shumë suksesshëm në Amerikë. Prej vitesh tashmë. Mbase shqiptarët janë të suksesshëm në Amerikë, edhe kudo, jo vetëm në Amerikë, sepse jemi çik më të shkathët nëse racat e tjera. Pse? Se mas e kemi njohur nuk besoj, pjesa me madhe punojnë, kanë punuar fort, kanë punuar me zgjuarësi, metro, kanë punuar, jemi me zgjuarësi. Shqiptarin ta rrëzosh bin këmb, nuk rrëzohet. Si ajo arsiku, e? Tani që jemi racë zgjuar, kjo nuk diskutohet, më thonë, kjo është evidente. Një i huaj ma ka thonë, jeni më të shkathët ju se ju e njifni drejshë ndryshe, keni vujtë. Kjo është vërtetuar, në gjithë vënd ku shkojnë shqiptarët, bëjnë, krijojnë mundësira, bëjnë prokopisë, si thonë në denga korqa, do më thonë. Po. Tani me përjashtim të themi të Greqisë, se Greqia dhe Italia, do më thonë, nuk është se, duke qenë që kanë pasur ndër vite shumë racizëm, edhe shqiptarët kanë qenë pak të ndryllur, themi të vërtetën, në këto dy shtete, dhe ndoshta nuk janë krijuar hapësira për të bërë milioner, po flasim, ndërsa ndryllë, me Amerikën, nëse Amerika të krijojnë mundësi e njëri i lirë. Amerika është vendi më demokratik në botë dhe krijon mundësi njerëzve, nëse kanë talent, nëse kanë një ide, kanë një shpikje, kanë një talent caktuar, dhe një shkathësi, aty bësh numër 1, domethënë bësh i pasur, ecën. Një gjë është e sigurt që Why Not-in e ndjekin shumë shqiptarët e Amerikës dhe bëhet mirë që i përmendë gjithë. Do ta thosha që në fillim unë. Po, ti të kishën këmë. Na karan biseda në tavolina e tonë Why Not emisioni shumë i bukur. Ajë do qua, basta! Jo më kotë, po i përmëndi dhe po i përshëndesim shqiptarët që jetojnë Amerikë, sëpse për parë se të filon të Why Not-in e njësëm në tetor këtë sezon. Në 7 orë më merë në telefon 23 dhe më thotë, Roza Lati, thotë, kam biznesin tim, jetoj në Amerikë, du të viti bëj reklam biznesi tim të emision njot, sa lekdo. Sa bukur. Vla i thashu në fillim në tetor, jo, tha javë tjetër i kina Amerikë, keqë, tha se emisionin tënë dhe ndjekin gjithë shqiptarët e Amerikës dhe prandaj du të bëj reklamë. Sepse është emision... Unë i thea mas, në fillim në tetor. Unë do të them dy telefonata që pata dje, apo par dje, dhe i thashë në telefonatë me njerës që jetojnë Amerikë, po që kam ardhenë shumë të ngushta. Dhe thash që po bëjmë gati sepse do shkojmë në emision, do çojmë emisionin, po shkoj te Roza Lati. Domethënë më lan të kuptoj, jo vetëm që të ndiqnin, po të kishin edhe shumë simpati. Gjema, duke qenë se keni qenë në Amerikë dhe kishit shumë për të treguar, është sensacioni i fundit i juaj, ne kemi realizuar si Why Not testin sa amerikan jeni.
Stefi, a paguani në dolar, apo i konvertoni në lek dhe euro tani që u kthyet nga Amerika? Flas për veten time, o Stefi, dhe edhe që ku i ruan këto dolarët, ndërsa unë... Këtë gjitha... Tani këtu nuk është se mund të paguash në dolar. Natyrisht do shkosh në një change, do i bësh lek. Lidhet me këtë pyetjen, Endri dhe Stefi, a hidhni dhe ju në ajër dolarët tek e tek kur është rasti, apo hidhni vetëm lekët dhe dolarët i mbani të xhepi? Varet nga rasti dhe nga festa që jemi, po të nga kap ajo dallga e të hedhurës, edhe dolarët dhe eurot edhe shqiptarët do t'i hedhin. Jemi. Endri dhe Stefi, a thoni I love you, apo të dua më çupkë, tani që keni ardhur nga Amerika? Si u vje më mbarë? Kjo I love you është në modë, sot. I love you e përdore Endri. Me të gjithë, do më thonë. Është në modë. Nërsa, në raste private, është bukur ti përdore është të dyja, edhe të dua dhe I love you. Janë bukur. Si të të vi nga shpirti? Dashuria është një gjunë në gjithë botën, apo jo? E, pa një do me theni, ka si të është të vi, po da duash vërtet, një do me theni është. Të dua është e bukur, Shqipja është e bukur. Ne nuk kemi pse të huazojmë, por me gjitha të si trend, nga një herë përdore dhe I love you. Of course. Edhe unë që bashkoj me of course në anglisht. Why not? Do të gjykojmë, do të para gjykojmë për këtë of course në që të tani sotë. Kjo pëse fletë anglisht? Pëse nuk fletë? Se të i shkon anglisht i asaj, që të i bukur. Ajo është anglisht, më është anglisht. Pa, ajo është anglisht, londineze, londineze. Oh, Harry Potter. Absolutisht. Dhe pytja e fundit. Kur shani, ju vjen më mirë të shani në Shqip apo në anglisht? Po Shqip, natyrisht. Po Shqip, jashtë me... Shqip, në shqipirti. Zeruam edhe një biznesmen, dy biznesmen tjerë, Valon Duka dhe Semin. Semi. Dhe Semi, cili ka 5 restorante në New York, në Manhattan e Times Square, në Angrem 2 Darka më dhe. Dhe a i ka një detaj të tin, që është njëri i mrekullushme dhe biznesmen shumë i sukseshëm, që kur arri në i moment që ati i pëlqen muzika dhe muhabeti në restoran, ngrihet mbi karike, se vetëm mbi karike kërcen dhe mbi tavolinë, zhjondi? Dhe ne e fëmë rekte aty, plotë restoranti me Amerikanë, me tu Amerikanë, a i qojë... Do ngrihet dhe do kërcen dhe mbi tavolinë, dhe se... Unë jam dhe bosta, nuk pyës fare se që ka Amerikanë, mos ka, dhe qojësh aty dhe bëndë traditë shqiptarë. Edhe Duart Rokisi që gjithë Amerikanë. A që Duart Rokisi edhe ne për Semin! Semi të përshëndesim, Semi. Valoni. Po qa këngë ishte në sfond që u që Semi me kërcy? Po ka që një këngë jona. Këngë jona, këngë të jona. Këngë tua, ja, po, aty restoranti atë natë, dy e shë jakrim darkë. Sa të deshte e lalë ka ty në një... Vetë me këngë tona shoqiroshin, gjitha Amerikanët kërë ushjeshin. Dhe isa ishim ne prezent atë, ata vendosti muzikën tonë. Edhe përqenjit Amerikanëve, gjitha këngë të jona dhe ja, kërësejnë të ata. Po, në faktë, e mbyllim rubrikën, testin tonë, sa Amerikanë je. Djema, një ndërkëngë tuaja që është pëlqyer shumë edhe ka dhe goxha klikime është Më e mira. Që ne na pëlqeu shumë, që është realizuar në Dubai si videoklip. Mund na tregoni diçka? Në produksionet tona më të shtrenjta që ka shkuar dhe vërtet një këngë shumë e gëzuar, shumë teksti i dedikuar për çdo njerëz që dashuron, që ti thotë ti je më e mira këto. Është shumë muzikën duhet ta themi që e ka shkruar Endri Muçaj, është një djalosh shumë i talentuar. Duart Rokiti, Endri Muçaj! Edhe pastaj videoklipin e kemi bërë me art event. Bukuroshja që është aty. Ajo Bukuroshja nga Prishtina. Lorinda Kolgeci ka qenë Miss Globi 2020. Aaaa! Kemi... Kjo është diçka interesante që... E kemi nga Prishtina, vërtet një vajzë... Eftua t'ju për të qënë pjesë. Po, ne e morëm telefon. Ne e kemi për ftesën. Ishte ekskluzive. Po, ishte ekskluzive dhe... Në respektonte, ne deshte muzikën tonë edhe ajo vetë edhe familje e saj, këshu që të gjithë së bashku dhe menagjerët e saj,
Ram dakord, do të thënë që ajo të merrte pjesë në klipin tonë më e mirë. Të vinte në Dubai. E kush nuk e do muzikën tuaj? Jeni ikonë. Djema, tani ne si Why Not kemi një pyetje. Duke qenë se tha që ishte një ndër klipet më të shtrenjta, ne ishim shumë të shqetësuar të dini, po gjatë orëve të xhirimeve, si e mbajtët stafin me të ngrëna? Çfarë shërbyet për të ngrënë dhe sa shpenzime patët? Mund të them që jo me bindje të plotë, por që është klipi më i shtrenjt, që ne nuk kishim as na shkonte në mend që mund ta realizojmë një klip të tillë me këto shpenzime. Por, nisi, çfarë donte nisi për të ngrënë? Ne shkuam 10 veta në Dubai, imagjinoti. Ndejmë 4-5 ditë. Mirëngjes drejt darkë hoteli aty duhet ta kuptosh. Bëni vet llogarit, domethënë, vetëm kalovi gjithë parashikimet dhe mendoj se është ndër klipet më të shtrenjta shqiptare. Lorinda ishte së bashku me një shoqërues, pra me nuk e di menaxher i dashur, pra ishte shoqëruar, kishim 4 kameraman, domethënë regjisorë dhe kameraman, pra stafi i regjisimit ishim ne të dy. Ishit kompletuar. Dhe kishim për 4 ditë dy forisrada nga Dubai me dy shoferët e vet të në dispozicionin tonë avin na merrin që më 9 mëngjes deri në darkë. Pastaj shkonë për shkretë të tjera, shkonë prandaj rezervo ato aremet në shkretë të tjera që bëheshin natën. Pra, janë të gjitha me këto aremet. Money. Pra duhet të thënë që çdo gjë ishte e programuar dhe programimin e bën Leku. Mm-hmm. Pra dhe ne duam të falenderojmë ata persona një ndër të cilët që ishte më kryesori, nuk do të evidentohet se kush është, nuk do t'ja themi asë. Po këta janë më të rrezikshmi, këta që s'duan të prononcohen. Pjesën e Luanit, më të madhe, themi, pjesën më të madhe të mbështetjes për të klip. Ai pagoi biletat, pagoi Lorindën. Të gjitha. Nëse kjo do shifra, të them ndonjë shifër sa ka paguar ky personi. Aha. Jo, po ç'kemë. Ha? Ky vetëm një person ka paguar 16.000 euro. Njerë. Njerë i tjetët 10, pasaj 10 që a tjetër në ambetet ne, kështu që atë në afërsisht 20.000 euro shkoj kjo këngë. Pa muzikantët, pa këto orkestrimet, pa këto... Vetëm... Vidhe klip. Atje. Morët vesh të gjithë të tjerë, po deshë të bë një videoklip në Dubai, me ndojë një mirë. Okej. Me këto parametra, se mund shkosh në Dubai dhe ke vetëm një person. Ose me celular, se kanë bërë shumë të tjerë, i kanë bërë me celular, dalin aty. Dalin të rruga dhe ne po themi me Burj Khalifa jo aty, edhe bëjnë kështu selfie, edhe bëjnë videoklip. Me model me vete. Endri dhe Stefi, duke qënë se sa po përmendët edhe haremin edhe pjesën e festave në Dubai, në fakt, ka koinciduar që neve sot në Why Not na ka ardhur një mbes sheiku. Wow, o zot. Ka ardhur një mbes sheiku e cila ka ardhur për të bler disa prona në Durrës te Porti, por qënë si ka, ne na u bë shumë qefi edhe i tham të lutem, ajde pak sill pak frymën orientale në studion ton. Dhe ajo për fat e ka shumë qef këngën Më e mira, e ka dëgjuar dhe e ka parë. Dhe ka shumë dëshirë... Në bërë shumë kurios të një. Pa. Dhe ka shumë dëshirë që t'ju përshëndesi në studion e Why Not. Dhe me që erdi mua beti këshu, thamë pse jo, mos t'a këndoni për kënajsin tonë këngën Më e mira, dhe të bashkojmë edhe mbesën e sheikut. Fantastik. Mrekulli. Bëhemi gati. Mrekulli, bëhemi gati. Hajde. Ka shumë e jo, shkon që do të në Why Not e të vëndë. Ka ardhë mbesa e sheikut, e! Se ti je, më e mira.
qonë lartë më të ndonë nga dëshira Thel në zemër me ndjeje të thira se ti je më e mira Se ti je, se ti je më e mira Më qonë lartë më të ndonë nga dëshira Thel në zemër me ndjeje të thira Se ti je, se ti je më e mira Pa para që vetëm në Why Not Bangle, si ka mund si? Why Not, zemë? Si Bangle, dhe? Besa shë iku, të luta mund të vazhdoni, po mos u largoni, se në basë të bëjmë do një biznes në vazhdojmë për portin e dursi. Falim dhe i shumë. Se si djetë, si djetë. Mund të vazhdojmë shë dashur. Falim dhe i shumë. Hajde në djema. A doni të vazhdojmë intervistën me studio të pastër, apo doni të vazhdojmë me këto lekët në tokë, me këto dolarët në tokë? Kërës produksion jo si duhet. Po lërë me se bereqetja në do, lërë. Ti lërë, a, oke. Lërë të bëtë në shkërë. Oke. Kështë e dhe. Ja gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar një me portokalladë këtu. Gëzuar. Gëzuar, why not? Ne me vërtet po pimë portokalladë këtu, por duke qënë se... Edhe këndua dhe performua, pse jo, mos më kariku pak me energji tani, me pjenë energjike, që i kemi originale nga Holanda. Nëse do një pje... Nëse do një pje originale që... U për japë, se më përgjenë, se më shionë tani. Pa tjetër? Po shkonë, kemë për të kalatën, për shkonë, për të mos shkojnë. Po kombinimim... Ja, ngëzuar gjithë me për 52 këtu. Gëzuar! Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Ashtë, gëzuar. Energji shumë mirë, thua tjemë, ku ka si energji? Duhet pa tjetër, dhe jo vetëm ne, po duhet dhe për bandën. Djema në palmi. Kam quna të mi këtu. Zdje presi. Zdje presi. Pa tjetër. Samiri u mbajnë këtu në Why Not, më Robin. Mire, mire. Ne në mbajnë me bira në emisionit tonë, së në mbajnë. Ne kemi pjenë energjike, e cila është originale nga Holanda, Loaded with Energy, në shoqëron kudo. Gëzuar. Gëzuar. E mirë. A, tere. Djema, duke qënë së në eksperiencën tuaj, keni shumë vite, keni pritur, keni përcjell shumë artista, qofë me bashkëpunime,
qoftë në koncertet përbashkëta, në postera që kemi parë, ne menduam, thamë, pse jo, mos i bëjmë Endri dhe Stefin testin Tutti Frutti. Jeni gati për testin e frutave? Ta shikojmë, gati ne, na ke gati për gjithçka. A, shtu dhe, banda ju lutem, Tutti Frutti! La ba ba lu ba ba la ba. Ah, si mi ngranoni ju, mos si mi ngranoni. Po unë do luaj mënë, po do luaj mënë. Edhe qa kombinim të bukur, qa thdu me jam? Ta e që dhe unë? Jo. Ma i ngranoni, ta qunë atë mirë. Nuk kam qa të bëj, nuk kam qa të bëj. Atere, jemi në testin Tutti Frutti, ne do ju nxjerri personazhe në Led Wall, ku ju do i shikni te finali aty, dhe ju do t'i personifikoni me një frut. Por, ej, jo vetëm fruta të ëmbël, jo vetëm pjeshk, banane, rrushe, lule, shtrydhe. Ka dhe fruta të tharta. Por, kush është fruti thart? Ftua, ftoj, kumbulla. Kivi pa bërë. Kivi pa bërë, ha. Ftoj, po. Po, limoni është frut? A ty afër në agrumet? Apo, të agrumet. E fusim dhe limoni nëse keni në i limon, nëse ju del në një limon. Okej? Atërë, regjia ju lutem. Komentojmë foton e parë. Çfarë fruti është? Ja, ku kemi Arbana. Arbana s'manime? Po, te festivali RTS-s. Bananja. Okej, po, një... Fruta, emri në bananet. Emri në fruti dhe një arsye. Stefi? Arsye është, do me thënë nga veshja e saj, gjithmonë kështu. Besoj se banan, po gjithë banan e janë shumë e mirë, pëse qarka? Absolutisht, ka vlera ushqyse dhe t'jesh me stomaku mbosh, një frut banane të mbanë. Po, ma banania dhe me stomaku mbosh në plotë dhe atë t'jep energji, që... Ja, si be 52-shi këtu, këpëtëm. Ja, ashtu dhe gëzuar. Banania të energji. Unë nuk ndaj të njëtën opinion me Endrin, më në themë qërshi. Qërshi. Edhe me të kuqka si qeshi. Për fustanit. Po, është ambël, është dashur, është pregatitur. Kalojmë në foton e dytë. Ardit Gjebrea. Me frut arditin me? Po, po, gjithë. Si molla. Me mollë. Po. Molla është starting, starking, si i thonë. Është... Thonë, një mollë në ditë të mban largë nga doktori. Po, edhe shumë e vërdet. Arditi... Përsëri një personaj shumë i sukseshëm, edhe shumë dimensional. Kështu që leti qëndrojmë frutit mollës, sepse dhe molla ka shumë varietete. Edhe arditi bën ka shumë varietete. Ka mollë të thartë, mollë të embel, mollë të... është frutë përdorët në torta, përdorët në mësira, shoqërët në salata, ku do? Njërë ka shumë varietete vetë si frutë njërë, pasaj se si përdorët. Okej. Po si frutë ka shumë varietete. Po, shumë përdojtë. Luizi, Natali? Në foton tjetër. Luizi është si rushë. Rushë është i mirë. Edhe rushë i ka rushë, si e thonë të mu? Me farë, pa farë, të zitë, të barë. Po ka perle, ka rushë, ka të barë. Nga rushë i betë vera, që jam e mirë, betë rakia. Kështu që Luizi e meriton këtë... Rushë. Për gjithat e mira, do me thënë. Rushë, verë, raki... Se gjitha bërë nga rushë. Duke që është kodranë që fli. Luizi është një djalë i zgjuar, që di të përshtatet mirë dhe të kryoj mundësin, sidomos për rrath parë për vetën e ti, sepse i prandaj ka hyrë aty që të kryoj mundësira për vetën. Edhe ka dalë shumë mirë. Dhe deri tani, për deri sa ka ahmetisur dhe ka pataksur gjithë popullë shqiptar, do të thotë që ja ka dalë shumë mirë. Kalojmë në foton tjetër! Hajde, Gledi! E dikush na duhet në? Ne na duhet që njerëzit të mësojnë që ne kemi një kanal relativisht të ri në YouTube, Endri dhe Stefi Official, edhe aty ta klikojnë ta bëjnë subscribe. Kjo na duhet nërë. A, shumë dhe.
Fotoja radhës, çfarë fruti është? Tajna. Tajna? A me pjeshkën i shkon kësaj? Pa. Pjeshka? Pa. Tajna në fakt ka marrë këngën tuaj që le të themi është kënga e preferuar gjithë shqipeve, kudo që janë barbotë. Po, në pjetore unë jam ulur. Por natyrisht me një version, me një kompromis, domethënë ne kemi biseduar me Tajnën dhe sidomos me menaxherin e saj me Cricket. Me Cricketin, ata na morën telefon, kemi komunikuar përpara se të ta realizonin këngën. Mhm. Kemi rënë në kompromis për bashkët. Kemi rënë në një kompromis për bashkët. Që këngën ta merrnin për ta risjell në versionin Tajna. Tajna e ka realizuar bukur, shumë bukur, mund të them, edhe Cricketi, domethënë këtë pjesën e hip-hopit dhe të por do kisha dëshirë që ata zëra tan, domethënë që janë në fillim të këngës edhe në mes të këngës, të ishin original. Këtë e kam thënë dhe Cricketit. Mirë pa e kishte kryer në atë moment atë versionin bonën e ti. Themi elektronik, themi të vokaleve tona. Aty janë vokalet tona, po janë të tamam, elektronik. Me sistem kompjuterik, domethënë dhe un jam shumë i bindur që nëse kënga do kishte zëra tan original, do kishte pasur shumë më tepër sukses se sa ka pasur. Tani. Nga të gjitha moshat. Megjithatë është një version që më pëlqen, ëh, domethënë sidomos pjesa e repimit dhe hip-hopit, ajo ata e kanë trajtuar në mënyrë perfekte dhe më pëlqen shumë. Unë them që mund të thyet edhe rekorde. Mos haro frutin tani. Jo, jam dakord për pjeshkën. Me pjeshkën. Po, pjeshkën. Kalojmë te fotoja tjetër që është Aurela Gace. Opa. Aurela Gace në ta futim në ananas. Ananas. Që ananas i ka edhe atë langu në mes, gjënti. Ha. Edhe ka edhe këshu... Thartir. Thartir pak. Qik. Ka e që dhe është dhe të fëshion. Pasa kur pita atë langu, se kemi është edhe e rrallë. Është edhe e rrallë. Do të thënë kjo që nuk e gjenë shpesh dhe nuk e mundësi ta blesh si kur të duash dhe sa të duash. Është që rritet në vënde që ka detë. Andej, nga deti, nga palma. Në vëndet e ngrota. Gocë vlore, gocë deti. Në lakatundë, atje. Në lakatundë. Sa ju e deklaron veta, dhe unë jam gocë vajzë lakatundë, thot edhe... Kështu që është edhe pak e egrë, e kupton? Edhe... Po, ananas i ashuash. Fix, fix. I ka të gjitha, do më thënë. I ka të gjitha. Aurela, the one and only. Okej. Kalojmë në foto tjetër, mund të themi për Aurelën, sepse ne pak ditë më parë Aurela realizoi promovimin e albumit saj unike dhe ne ishim pjesë ndër personazhet më të respektuar, themi të festës. Kështu që i urojmë shumë sukses me sepse kemi ndër kolegët më të dashur. Me mbarvajtjen e bashkëpunuar mbi 5 vjet më albumit unike. Edhe ju urojmë shumë sukses. Shëndet, po. Vite, vite të tëra. Plus jemi miq, familjar, e kupton? Përgjithmonë. Dalim festa, edhe kur ajo ka festa familjare dhe ne kur kemi nesh prezent dhe ne jemi prezent, kështu që. Okej, keni një marrëdhënie tamam. Kemi marrëdhënie të ngushta, po. Ka lezet. Ka lezet. Kalojmë në foton tjetër, Tutti Frutti. Ua. Kush është? Kjo është çuparitës, më. Roza ti më? Ha? Ti? Po si, shumë ndryshe. Jam me baluke. Dhe i qishë e ekspozuar ndryshe. Goca e mamit, më goca e mamit. Si lullë shtrydhje. Lullë shtrydhje, lullë shtrydhje. Lullë shtrydhje. Lullë shtrydhje. O banda tam ta! Po do të që ti e vërtet si lullë shtrydhje? Shiko, edhe kuqka, ti transmeton shumë dashuri njërë e parë punës. Ke shumë mirësi në karakterin tënë, ke ditë vlerësosh, ditë bësh respekte, pra disa virtyte përveç bukurisë, në më thënë. Pra, kemi punuar, pra. Letë qëndrojmë, pa dhe zgjuarësis, ke një kompleks virtyte shumë të bukura, me aqë sa unë të njohë, edhe mami është krenare për ty. Edhe ne e përshëndesim mamin. Faleminderit shumë. Mirë, shumë sukses atyre. Faleminderit shumë. Së shkollaj të edhe ne të dy jemi pak, themi shpesherë, tani sidomos vitet e fundit themi jo, na ftojnë në emisione të ndryshme, por
Ndërsa kur merr ti telefon është ndryshe. Ka delikatesë kjo, ka një, siç ka një. Është ndryshe, kajin. Nuk të themi dot jo, domethënë. Kjo është shumë rëndësishme. Mendoj se jeni artista që keni parë botën përreth, i keni rënë botës rreth e përqarkë dhe why not e dini që ka një frymë ndryshe. Dhe ne nuk kemi qejf të vëmë në siklet artistët. Ti e përfaqëson atë frymë. Pra, frymën e zhvillimit dhe të emancipimit ti e përfaqëson më së miri në Shqipëri. Dhe kjo është unë të duat rrokas për këtë. Faleminderit shumë. E mbyllim rubrikën tam Tutti Frutti. Amazing! Amazing! Hajde, bend, hajde, sa e zbukurojnë dhe këtë emisionin. Ta përqenë. No, shikoj qartë king kanë, qartë djem kanë. Po syze dhe djemë, ta përqenë. Po syze, me syze personajë, personalitetë misterioze. Dhe me që ju pëlqeu bendi i Why Not, dhe me që tëftuar i tanë vinë nga turi Amerikës, a bënë djemat futemi në një përshëndetje, Rubi si me ndonë? Se ti e... Ow! I feel good. You're not the right room now. I feel good. You're not the right room. So go, so good. I got you. Yeah! I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice, I got you. So cold, so cold. Që në që elektrizuam, kalojmë pak në publicitet dhe këthejmë i prapë këtu në Why Not. Hajde, zhuar djema. Zhuar, zhuar. Jemi në Why Not, është momenti të falenderojmë bashkëpunëtorin ton, Diama Resort. Diama Resort Conference & Spa ndodhet në shkëmbin e Kavajës, Durrës. Në faqe të parë me detin Adriatik, ofron për klientët një nga ambientet më të bukura në Shqipëri. Nuk mungojnë hotele që përshtaten jetën e natës të klientëve, por nëse jeni një familje, shoqëri, apo çift dhe kërkoni privatësi, tek ne ju plotësohet çdo dëshirë. Hotel me standardet 5 yje, ushqime të përgatitura me dashuri në dy restorante tona, a la carte dhe self-service. Plazh privat i kombinuar me një panoram pyjesh e gjelbërimi, beach bar ku mund të shijoni një koktejl ashtu si që do zakoni, pishin e jashme për fëmijë të rritur, Greek food, restaurant, Tarap restaurant, kid zone, pishin e brëndshme, sauna and spa, Diama Resort Conference & Spa është vendi i duhur për ju. Diama, ku keni qënë herën e kaluar në Why Not? Ka qënë hera e parë që keni qënë, sa ka, 2 vjetë? E me që erove këtë... Para pandemisë. Për para pandemisë. 2-3 vjetë, përsi. 2-3 vjetë. Bëhet fjallë, herën e parë, kur kanë qënë Endri dhe Stefi në Why Not, i bëm në fund fare një loj me Endri, duke qënë se Endri është tip që i thonë anglisht i doesn't give a fuck, e thonë në Shqipë se ru hiq. Thamë se jo, mos të arrujmë këtu në Why Not. E më rojtë, Rubin. Dhe... E ula tek poltroni berberit, shkumën, peshirin shpatu, apo se kësha peshirin shpatu, edhe shkumova dhe rujta me brisë, këndrin vetë, live me durët e mija. Ska ndodhë në njerë, besoj.
Jo, Gjokundi se ka parë. Asë në botë. Jeni të papar, jeni shumë sportiva, përveç se shumë artist. Në emisionin e kaluar që keni qënë, keni bërë një premtim njëri tjetrit. Që? A Stefi, ja ka bërëndit, a Endri Stefit, unë dua që ta shofim pak atë moment dhe t'ju bëj pyetjen, a keni mbajtur premtimin apo jo? Ju lutem regjia, ta ndjekim pak atë momentin e premtimit. Kur i thash disa miqve të mi që duke me Endrin dhe Stefin në studio, më tha, pyeti një cik, tha Endrin, pyet Stefin, tha jo Endrin, që bën në pikë të mëngjesit që vjen Vërdall dhe kërkon Endrin në për Tiranë. E bukur kjo, kusë ka dhe në ka ndodhë, ka ndodhë. Ka rastë, ka shumë rastë. Ka disa rastë, më të shumë rastë. Qeshti, ja? Ka qënë pjesa më duke se pas kam prerë, ka qënë pjesa që i ke thënë Endrit, do premtosh tani, që nuk do të kërkoj më në për Tiranë. Dhe neve si Why Not donim të dinim e kam bajt premtimin? Ti si thua? Pa. Për 6 muaj e mbajta. Por tashme... Po jeni të do papar. Do bëhet për shumë vite, do me thënë. Se këshu e kam unatë. Janë edhe rethanat... Dërnoj në një emision këshu dhe thot po, do bëhet këshu e kuptam. Po mirë nuk në le dhe jetë, se fanë të tjile kemi dhe jetën. Po... Kështu që fati juaj është që puna është punë qefi, se është muzikë. Do fiks fare të them unë, momentin që vuri flokët, a e bëri se bëri premtimin, a e bëri nga frika se i thash unë doktorit t'ja bënte alarm baras me vdekjen, e kupton? Edhe e mbajti nga 5 muaj këtë premtimin. Vlaj, po është vlaj? Pastaj, jo, po është, po këta është nga ardhë momenti që duhet thënë ca gjëra se... Se s'kam më kuptime, kupton? Zdo të premtosh, të më tonë njerë, dyrë, peserë, djetërë, njerë ju. A se i ka qefë. Ka një qikë, ashu, një qikë cipë, thë mund, do më tonë. Pa. Duhet kemi pak më shumë cipë. Mësë shumë, dikë të qëta shumë, unë ka përshqype vetëm Rubini më kuptove, asë njëri tjetër këto. A Rube, kupton? Pa. Djema, po mirë, nga premtimi e nga jeta, se jeta artistit është jetë intensive, po shqyqyr që keni njëri tjetin se kombinojnë i bukur. Unë jam e bindur dhe të gjithë janë të bindur që plotësoni aqë mirë njëri tjetrin dhe se jeni këshu si jeni që të dy, jeni të veçantë. Kjo është e bukur e vlezërve koqarë. Moskujtose është e letë kjo gjë. Nuk është e letë, fare. Unë zdi, mamaja ime, ka thë një shprejje, të keqë mamaja thot njëzit normal, ka një dras mangut, artistat ka një dhomë gjumi mangut. Shu që duhet t'i kuptojmë artistat. E bukur kjo që ka thëmë. Shu e bukur kjo. Po, po, po justifikon vetën. Ajo. E di shumë mirë. Kjo shpreja e mamas tënde i përqenë më shumë Endrit. E më gjehu ma. E da, o. Dua ta përkra Endris, është i veçantë në lojë në vetë. Endri e zbukuruar shumë, komplimentet e mija për lukon. Mazë ta, të, ma ka. Ja bërë shumë i mirë, të kanë gacmu gocat? E pa, jo është pjesë e jetës, s'ke që bërë mamë. Pjesë e jetës, e? Kërë gjigja, është pjesë e jetës, s'ke që bërë. E po dhe puna jone, profesioni jone, natën vetëm natën, natën bërë gjitha, këto do me thënë, anomalirat. E ne natën bëhet festa. 30 vjetë që jetojmë natën. Ditën flemë. Kështu që në është dhe puna e tjerë. Si pas sondajëve, artistët janë më kreativë natën se sa ditën. Kështu që... Ha? Stefi? Shiko, ti bëm pyetit edhe unë mendoj që duhet ti ta përcaktosh pyetin për kë e ke drejtuar, për Endrin apo për mua. Në regu se kur përgjigjet Endri në disa gjëra unë nuk jam dakord. E kupta, ose nuk më përfaqësojnë mua. Tani, edhe publiku duhet t'ja bëjë të qartë të gjë se boll deri tani, do të thënë që kanë folur numri shumës, tani do të flasin për Stefin, do të flasin për Endrin. Më kupton? Duhet të sqarojnë. Do të flasin për, dhe kanë fjallën për mënyrën se si e bëjmë jetën ne të dy, jo për artin tonë, jo për muzikën tonë. Për muzikën tonë ne kemi një patent. Dakord, po për mënyrën se si funksionon Endri, që funksionoj unë, është tjetër gjë.
do dëshiroja të mos i thosha këto fjalë, por edhe që i them nuk ka ndonjë rrezik, kupton, sepse ky di shumë mirë dhe unë e di shumë mirë dhe shpresoj që çdo gjë të shkojë për mirë. Do të thonë do të për mirë. Për mirë do shkojë. Do shkojë për mirë. Për mirë. Për mirë do shkojë patjetër. Që të shkojmë atë. Por shqiptar Shqipëria është e vogël dhe ne nuk kemi se nga çfarë të fshihemi. Po. Edhe për më tepër me gjithë të karrierën që kemi dhe me i kemi parë të gjitha sukseset, i kemi arritur të gjitha, këto çmimet, famën. Kështu që nuk është se kemi ndonjë frikë se çfarë po themi një gjë që e di 50% e njerëzve dhe nuk e di 50% që tjetër. Nuk më intereson. Mjafton të jemi kështu të vërtet, siç kemi qenë të gjithë jetën. Edhe në jetën tonë të supërditshmes, po flasim, ne nuk flasim me detajet, nëse detajet na përkasin vetëm ne. Po. Por si koncept janë këto gjëra që sapo un deklarova, domethënë. Endri ka natyrë tjetër, është Endri. Un jam Stefi dhe kam natyrë tjetër, jam Stefi. Po, kjo është e dukshme dhe ajo që... Së mund të futemi në një kallëp qofë për të mirat, qofë për të këqia tonë. Kur jeton në... Kemi identitetin tonë. Mos harrojm, kemi familje, kemi fëmijë, kemi... Nuk mund të pranoj, unë për shumë të futem në një kategori me disa gjëra që edhe mua nuk përqen pëse i bën Endri. Ose Endri si përqen disa gjëra që bëjun, më kuptëm? Pra kjo është reciproke. Pra këto duhet ndarë. Kur jeton të gjëndi rota, në një shoqëri, që aktualiteti në këtë vend është shumë pickus, shumë idhur, nga duke njësu që nga shteti, që nga njërës të rethojnë, që nga ishët, që nga njerit kafshon këtej, njerit të shtremon këtej, njerit vampira, me jena. Po, është e vërtet. Edhe njeri u njeri është basa e koncertit tonë. Nga të janë bashkë, dhe mune kam gjithë si këshu si, sepse që të përbalesh me vampira dhe me jena. Duhet të bëhesh i ngjashëm. Duhet të nuk bëhem i ngjashëm ata, edhe shijoj jetën në mënyrën time, kupton? Kjo është ajo defekti. Pastaj do të ja, pa kohë do të zhduk gjitha vampirat që më rrethojnë. Si kam zhdukur, por nuk të lënë rahat gjej ngjashur, çfarë do të them? Le të themi që The Rock Star e ka një jetë të tillë që të rrethojnë vampira. Është e vërtet, por që ju jeni shumë të veçantë që të dy, Endri dhe Stefi, dhe jeni kombinim kaq i bukur me njëri tjetrin. Po, një pyetje kam unë. Ti marrësh me numrim, sa herë në ditë zjeni bashkë me njëri tjetrin? Po, jam e çdo ditë, nuk zjeni çdo ditë. Nuk zjeni çdo ditë. Po, jo çdo ditë. Po, nëse zjeni në një ditë, sa herë zjeni? Po, ja, ka raste ku mund të zjemi dhe ekstrem, do më thëmë. Nuk zjeni çdo ditë. Raste të ralla, por që kanë ndodhur. Po në përgjithësi e mbështesin njëri tjetrin. Po pa tjetër, e mbështesin, e suportojmë. Qaj më halet, gëzimet, ne vemi çdo ditë. Festojmë, e lejemi. Duke në granë duke pirë dhe kjo kryesoria që neve kalem shumë mirë, kuptonë, po ka dhe rrasë. Një gjë që duhet bëjmë në jetë, mua s'më takon të flasë, po me kaq vite eksperiencë që kam, dy gjëra i di dhe unë. Duhet të marrësh një fshesë speciale të fshish hiena dhe vampirët. Bravo. Ku ta gjejmë këtë? Si ta gjejmë këtë? Si ta gjejmë këtë? Të fshesën speciale, mendoj se mund të ta ndërtoj vllai yt Stefi. E ka ndërtuar këtë? Nuk e kam dalë dot. Nuk e ke dalë dot? Rozi, ja. Nuk kam dimu për ti, se kemi struktare, kemi një marangozë. Ja, marangozë! O, zot marangozët, o, zot i marë. Atëre, diçka e bukur që u cakitët është edhe... Endri është një njëri me shpirt masë. Pa tjetër. Është një djalë, një burë... Që si aprish do të njerëzve, ka përshtypje... Nuk ditë thotë jo. Kjo është e keqja ndosha nga të mëtë më dhatë. Pa. Që nuk thotë jo, shumë për disa gjerë... Kjo është një keqja shumë njerëzve, dhe i diku e kam edhe unë? Nuk e besoj. Gjo, tashme jemi në 25-at. Kemi dhe 75-vizet tjera, kështu që kemi kohë të temi dhe jo. Do t'ju vëmë vendin që të gjithëve aty ku meritojmë. Absolutisht. Absolutisht. Djema, përveç premtimit që bëm nga emisioni i kaluar, vej silencios keqet... Mos më thuaj që do një premtim tjetër të një. Jo, s'ka premtime me.
Premtime e kemi bërë, i dhamë njërë. Ndos premtime. Nuk bëjmë o premtime. Okej, flasim pak shkurtimisht për dolat e Ola. Pak shkurtimisht si po shkon emisioni. Apo knaqeni. Emisioni më shkon shumë mirë. Po, ju kemi ndjekur. Nisi si një, le ta themi, një aventurë e bukur në kohën e pandemisë. Po mbahet bukur akoma. Në vënë një ftesë nga Ola Bruko, në gazetarja, që tashmë është mikesha jonë, shumë e mirë. Dhe në atë periudhë ishim pa punë, ju e dini, domethënë të gjithë se sa u ndëshkua, sidomos arti, domethënë dhe edhe muzika kryesisht, domethënë këto shfaqjet, koncertet u eliminuan. U pezulluan të gjitha. U pezulluan të gjitha. Kështu që e pranuam me kënaqësi si një opsion të dytë ftesën e Olës. Thash nisi si një aventurë, por tani tashmë është kthyer në profesion, në një dashuri dhe në një profesion. Po do që shkojmë na thonë, kisha të një rast më ta njëra. Isha një, ku t'i unë, restoranta, zë majmë, erdi kjo gazetari, tha, nuk tha kjo këngëtari, dhe gjondi. Erdi kjo gazetari, tha, po, po, ta shumë, nga njojë si gazetar, tha, në gjondi si moderator. E, o, ta shumë, shko. Edhe, nga do që shkojmë, e ndjekin shumë emisionin dhe nga përgëzojnë që të gjithë. E, neve nga pëlqenë, tani. Po mirë, me leje, më falni mua, su brez, sa herada zi si Jovan Bregu, po mua kur do më ftoni? Ja, e merë ftesën sot. Ja, e merë ftesën. Neve të kemi një ditar aty, neve dhe i kemi venë në imbrat. Me këna i si, me këna i si. Edhe ti ishë i aty në imbrat. Unë do vi me portokallën time. Do të regosh historinë tënde, jetën tënde, karierën tënde, të dola të ola. Të presi me shumë kënaqësi. Me shumë kënaqësi. Sepse vetë në një emision mund të tregosh, jo të gjithën, se asë e rrisët të rrëndo, po rreth një orë e gjysëm, një orë e 25 minuta, ne i lemë vend çdo personazhi që të po thuaj se ja dalim që të tregojmë, që nga fëmijëria, deri arritjet, sukseset e veta të çdo njeri u që ne ftojmë. Pas kemi muhabet, gjatë kemi një orë e gjysëm muhabet, ne bashkë aty. Oh, okej. Doko, në këtu në Why Not, përveç se kemi muhabet, kemi dhe ndonjë lojë. Fillojmë prapë loja? Ta një s'u nga të mëjë, jo, s'u nga të mëjë, një jam i Zotin. Dhe nga të mëjë tabelat. Të lutëm, Gjoj, më sil pak tabelat, se bëjmë gati në Why Not për lojën e kam bërë, se kam bërë kur. Edhe me këshume me lopatka pipongu i deshme, lopatka, me si të pa lopatka i deshme. Lopatka, lopatka... Po shu i deshme saj ku losin pipongu. Kue ke atë pipongu? Topin, kue ke? Kue ke topin? Topin, topi i parë. I kam shkruar një mesaj seksi gabimisht dikuit. Ua, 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 djema, djema, gabimisht. E kemi karo? Edhe si... Gjera që ka ndodhë, nëmë. Si e kamufluat këtë gjë? Si e... Pasaj, në rëmurë e shikojme, e delit pasaj, e shikabim. E thua, më falë, si ishte për ty, ishte për ti këtë tjetër. Ka qënë për seksi femër, mesajë i gabim, apo ka qënë pa dashën, ja keni quar dikujt seksit mashku? Po ta shi ti s'po flet me në një gej, të do një. Jo, jo. Jo, nuk e kam të kjo. E kam numri, numri dhe emri, pa dashë e shtypë mollë zatë e gishtit. Mua më ka rasësur për femër, ja kam dërguar gabimishin. Gabimisht. E, sa shurë. Se mbaj më dhe se mund të këtë dodur 2-3 erë kërë gjësë. Kalojmë të këpytja tjetër. Jam fërkuar dhe më përpara me vajza me gjokës të madhë në koncerte se ishim ngushtë. Po, normalë, kur jenë ngushtë, jenë ngushtë, s'ke që bënë. Ti mund të fërkohesh në një diskotek kur je ngushtë, ose kur je klient. Po, oke. Por në skenë... Jo, në skenë. I ke thënë do një batut në atë momentin. Tha në një koncert, nuk tha në... Po, mirë, dhe në koncert e ka ndodhër, po. Në koncert, po, mirë, dhe ashtë... Ka ndodhër e në koncert. Ke bërë në një reagim. Ka pas një rast, për shumë, një rast, ka disa raste, për sidomos këto, për shumë, dibra e madhe... Diku Maqedoni, do më të në kemi një publik të jashtë zakonshëm. Aqë shumë ka qënë brënda në... Po jo është një, ka qënë disa erë. Në disa erë,
sa edhe ike këtu. Sa ju bindet fikët disa një si ato koncertet e Beatlesave kur wow. Nuk eksagjeroj, domethënë. Ka një koncert tuaj. Moi këndonim edhe i kishim njerëzit ja këtu kështu ja. Edhe kishte këtu përpara se nuk nxinte më, e kupton se ajri i mungon të oksigjenit. Në të tilla raste mund i kesh afër. Gjokset e femrave, po unë nuk i kam prekur. Po ti Endri. Po pa dashur kemi prekur. Dhe këtë tantanin nuk e desha për të prekurat e gjokseve në turma, e desha për turmat që vëllezrit korçar mbledhin. Kjo ishte për duar trekitje. Koncertet tuaja. Më ka qëlluar të ngatëroj tekstin e këngës në skenë. Si. Shumë rallë. Ua rallë, kur së do të rallë, po qërë duat një. E kemi nga truar tekstet ato erë të më ke thënë të kam thënë, ore si e shkës e arova. Po, e si a keni bërë? E po e kjo është e që thotë. Tani, me ato mira orë që këndojmë ne, me ato qindra orë. Ka qëlluar, po. Ka qëlluar, pyetja. Ka qëlluar. A, okej. Kalojmë në pyetjen tjetër. Ka qëlluar, këtu e kemi. Në njëherë mund t'i esh pa gjumë, e kompton dhe t'i shkon nga një koncert një koncert tjetër dhe truri nuk funksionon. Po këta po themi, shkon. Por nuk nga ka ndodhur në një koncert të rëndësishëm as njëherë, dhe më thënë të... Absolutisht, absolutisht. Po koncertet tona janë me mira, ne po themi ato... Pytja tjetër është shumë specifike. Nuk më ka qëlluar të zgjohem në mëngjes në një tjetër vënd pa e kuptuar se si. Edhe njëherë të? Nuk më ka qëlluar? Nuk më ka qëlluar në një herë të zgjohem në një tjetër vënd, pa e ditur se si. Po ne që nga ka qëlluar shumë herë, si, qarë përgjigjeshke, e kam berë? Ka qëlluar, ka qëlluar këshu pa e ditur se si që... Të zhe gjumi aty ku... Ja, ta shpegoj unë, sidomos në sezonin e verës, ne nuk dim se ku... Mbilemi dhe ku koremi. Në këtë kuptim, ti zgjohesh në mëngjes se nuk e di ku je. Je në Sarandë, apo je në Durrës, apo je në... Vlorë, apo në Shkodër, apo në Kosovë, apo në Itali, apo kënë... Ka raste të tilla që... Jeni zgjuar, keni thonë, orë, që qyteti jemi këtu, apo keni pangra, që kemi Vlorë. Po ta them që po. Por e ku jemi dhe mund të jemi? Janë, për shumë mund të jemi, për shumë 15 ditë, rresht, pandaluar asë një ditë. Dhe ti nuk e kupton, sot je të thashe dhe njerë, qytetet ndryshme, më kupton. Edhe veç udhëton, merë vetë aty, bënë dushim, flejë, qikë, qohësh, merë mikrofoni, këndonë prapë. E kupton? Qohësh... Edhe kur zgjohësh, duha re ku jemi... Dhe kur zgjohësh, pasaj nuk e di, ishe të i koncerti... Një ku jemi, po ku do shkojmë? Jo, ku do shkojmë e dim, se do merë nështë, do pim kafe... Pasaj zgjohëm, je... A keni veshë ndo një herë, tre ditë reshtë, të njëtë atë qërape? Po, bomej, të vërtetën. Kur kanë qënë ditë koncerte, shë uthtimesh? Jo, jo kërë qënë ditë koncerte. Kur flemë tre ditë në shpim, nuk në vizhme krevati dhe janë të njëtë atë qërape. Kur jemi në shpido me, thane edhe sëngrimi do të nga krevati. Qojmë i vetëm sa për të pirin këtë qumë është në grenë bukë, puf, prapë, djetorë gjumë. Po. Kjo ndodhë, po në shpi. Kur jemi e koncerte, jo asë një. Dhe pyetja e fundit, e kam vizituar dhe më parë një strip club. U bët tjetër, pa më, që shkja. Ha! Në Shqipëri, në Shqipëri apo ja shtetit? Në të gjithë botën. Po, ku është më bukur? Shko do të regoj një rast, për shumë, se super... Janë disa kujtimet pa harushme, në më thënë. Kujtimet pa harushme, qëtë si sala. Në New York, në Victoria, me Sheikun kemi qënë. Me Sheikun? Me i Sheik, një mikon tonë. Një mikon jonë që e thrasin Sheik, Amarildo ka imbrina, ishte që ta keshë qërë. Oke, ta se ishte Sheik, u mërë daja me i Sheik. Jo, daja i, jo balenin qërë. Sheik është, Sheik është, në mënyrë se si tonë jetën a i dhe familja ti, është një djallë që vërtet e meriton këtë termin. Termin Sheik. Shkuam në atje, okej, në qojnë në një, në këto Buda... Restorant klasi, këshu, si fillim, pas e shkuam në restorant,
Masterin, bashkë me shokët edhe, se janë në Victoria. Do më dhe njëshin dyre zonën dhe me radhë, to. Janë një grupë qurash. Mazitet në darkë. E, dhe thanë, do vëmë në strip, thanë. E, okej, shkojmë, pim do një gotë edhe aty. Pa. Se është tjetër koncepti që kanë, mund të kenë shqiptarët tjetër, që është koncepti kanë Amerikanë. Një lojë si kur shikon një shfaqe, nuk është do një gjë kaq për tu marë për tërës, dhe më thonë. Ne në stafin tonë e kemi një qefli. A, ashtu. Ta që shiko që andodhja aty. Të them të vërtetë më të madha. Del një zezak me një kovë, me një kovë të madhe, këshu, me ato fishek zjarë dhe me këshu, i shoqëruar nga bodyguard dhe nga femrat të tjerë, dhe qëfar soli aty për neve, gjeti, qëfar soli? Shampanjat. Shampanjat ishin nga femrat. Le shampanjat. Ishin brapa. Kjo kova e madhe ishte me dolar. 10.000 dolar, njëshe, të gjitha nga bankat. I na i oldi aty neve. Dhe na i vun aty me radhneve. 5.000 mua, 5.000 endrit, që ne të duke shimresi shëik dhe t'ja uithim atyre femrave që ishin aty. Edhe që thua ti, Roza, të na umlodhën neve një 10 femra aty. Pasaj aty ishte si mjalti, kupton? Po! Ne ishim numri një aty. Edhe në është... Edhe njëra këtej, njëra këtej, njëra këtej, për qartë bëjmë. Skeç bëm, po janë... Ishte një kërtimet e stripeve më të bukura, do më thëmë. Janë. Pra ndaj dhe jo më kohë të pytëm, po sa mirë, qa respekti të bëjnë shqiptarët jashtë, është mbreslën se dhe të huajve ju bëm për shtypje, mikëpritja shqiptare, dijetë e. Unë ase kësha imaginuar në njëre që mund të dilte një kove madhe kaqë, do më dhëmë, se ishin të gjitha njëshka. Djema, atëre, përveç që lojës e kam bërë se kam bërë kur që e mbyllim si lojë, pa humbur kohë, sepse po shkojmë në minutazhin, e kanë shumë të ëmbël muhabetin, vëllezrit, korçar, por avash jemi drejt minutave të fundit programit, kështu që do të doja të ftoja tani gazetarin e Why Not që kemi ne. Ne kemi një gazetar këtu që ka pyetjet e tia. Vazhdojmë akoma me pyetjen? Ai ka pyetjet e vet ai. Unë jam me Zotin. Ai është me alienët. Ai është Joey jashtë oksori, sepse është komplet botë më vete me pyetjet e tia. Jeni gati? Gati. Hajde Joey. Space bomb, space bomb, you're a space bomb. You are coming to my home from another show. Space bomb, space bomb, you're a space bomb. You are coming to my home. Joey, kjo do vazhdoj me ty? E kam bërë se kam bërë, apo kam bërë kjo punë? Me mua çdo pyetje e ke bërë, kështu që pa. Kjo mbaroi. E kam bërë? E heqim teatrin. Po, e heqim, tabelat. A Belal, ka nisi e një, keni pasë një që ishte punë. Po së në mëruan të pyetit, shikoj e se van, me jashtë toksor dhe në do plasësh. E mi, se kam zbritur, jam këshu. I në tokë tani? Jam në tokë tani, në jo. Gjagjirimeve të klipit me mira që keni realizuar në Dubai, cilë është ushimi me mirë që keni ngrënë? O, kemi ngrënë një dark në vilën e një shqiptari që ishte martuar me një italiane, ka dhe një restorant dhe një nga qëndrat më të bukurat të... Prap shqiptarë të ndi. Shqiptarë në Dubai, morë. Cibo. Cibo, restorant Cibo. Edhe qëlloj që a i kështë ditlindin e djalit, edhe kemi ngrën ushqim të mrekullushëm arab. Arab. Me ato erzat. Por... Po, zhbush një tavolin që këtuja aty... A i kështë marë guzhinjer për të gatuar, e kupton, i kështë marë dhe vila, pra ishte një... Ta mamë si duhet. Një person që në ka mikëpritur dhe në ka shoqëruar gjatë gjithë ditëve që ne kemi gjiruar në Dubai. Fantastike. Kujdes tani, se po më thonë shumë shqiptarë paska në përbot me këto mundësi që apinu me tigra, me përshpime. Ora, dikur ishte që duhet të mësoj anglishtën ti për të shkuar përbotore. Tani po ditë e Shqipje në regullë. Tani në regullë. E qanë botën pa problem fare. Kemi kujtesa nga adolescenca, kur për shëmbull oznit shtëpi qkash? Por, pa tjetër. Në më halën tonë, po. Në një kujtime të bukur. Kujtime? Pa. Po ta shi si të regonë, me dy fjallë nuk të regonë. Ne kishim, më halën jo në gumëzhin dhe që ta dishtit, në lagjen 12, edhe ishin dy rrugë këshu që ishin në formë tëje. Rruga Kristaq Grabocka dhe rruga Abdyl Frashri. Dhe këto... Nuk pushon dhe asin e malë. Djem edhe me vajza. Kështu që kishim lojrat ndryshme mes tyre dhe këtë me shpiqka, si thua, edhe në avu.
Shishishi. Po. Ka qen juve ndoshta nuk e imagjinoni dot, nuk e imagjinoni se çfarë aktiviteti ka pasur ai mëhall. Gumzhin të gjithë ditën, deri natën vonë. Duke parë që ju kanë dhënë padrejtisht në disa festivale çmimin e dytë dhe të tretë, juve kujt do jepni çmimin e katërt? Çmimin e katërt. Shef që ka kombështri. Të ndryshme, ëh. Kush ta meritoi? Ne jemi, shiko, them në këtë periudhë ne kemi ka filluar një konkurim, le të themi një program shumë i rëndësishëm që titullohet Gjeniu i Madh dhe produksioni ne na ka nderuar me prezencën të qenit antar jurie. Pra për herë të parë ne gjykojmë të tjerët dhe mendoj të jemi shumë objektiv në vlerësimet që do bëjmë konkurrentëve atje. Oh, okay. Ata lartë roz kanë shumë informacione për korçarët, se fillimisht kanë zbritur në Korçë, pastaj në Himalaj. Okay. Janë në rregull për kësaj radhe. Faleminderit shumë. Po, i morëm. Faleminderit shumë. Ne jemi shumë dakord me ata. Ata janë pjesë e jetës time, kupton? Dalim ne, dalim. Faleminderit shumë Joy. Kishim Joy jashtë oksori në Why Not. Atëre, duke qënë se jemi në mbyllet e misionit, dhe nuk mund të mbyllim e misionin pa një këngë live nga vëlezrit korçar dhe banda e Why Not që kemi. Ha? Në si o da bëjmë për juve dhe për gjithë tjile shikusi që nashojnë. Por unë do vdes farë, do vdes. Dhe me që apuna të këtë vdekurit fare, kënga që unë vdes, është... Ajo që ke postuar dhe në Instagram ti na ke bërë dhe tak. Nga Maldive dhe ati nga ke qenë ti. Regjia, ju lutem. Regjia, ju lutem, a mund ta lançojmë pak për momentin se mbas të shumë djegës që po shohin emisionin nuk e kanë parë këtë moment. Ja Roza në Maldive. Kam qenë duke ngrën breakfast. Pjesa e mëngjesit. E meritoni sa të shkojnë këto udhëtimet që bëm. Këto vendet e bukura, këto A shumë nga shkuptit. Shiko. Me këngët e Endrit dhe Stefit, unë shoqëroja vaktet e mija, ajo qetësia, ajo paqa, ato palmat, aji uj ngjyrë mente. Uj ngjyrë mente. Nuk donte muzikë, si që thamë edhe që para repereshe. E më thetë thash, donte... Kjo është këtë dashurinë, kjo filling. Kjo të regon dhe një farë pjekurie. Pa tjetër. Më lejo, me qënë se edhe dëshira jote është për këngën pjetorja mullur dhe unë për herë të parë, tani prandaj mora dhe celularin, sepse nuk duhet gaboj, do të them atë që ne kemi mësuar kohët e fundit, pra autorët e kësaj këngë, që asnjëherë askush nuk i dinte, dhe asnjëherë nuk janë evidentuar, dhe unë gjë rastin sonte këtu në emisionin tuaj, në Why Not, të përmend autorët e kësaj këngë të mrekullueshme. Pavarësisht se këngën në pjetore unë jam ulur, po. Muzika është krijuar nga Andon Vanko, i dënuar me 21 vite burg në burgun e Spaçit. Çfarë thua? Në Spaç. Pikërisht. Wow. Aty është një këngë ka që ndjer. Aty është shkruar kjo këngë. Teksti në një nga qelitë e burgut Spaçit. Astrid Delvina dhe Gëzim Medolli, të dy dhe këta të dënuar në burgun e Spaçit nga 21 vite burg. Po flasim për këngën e famshme në pjetor unë jam. Orkestracioni, si thot zoti Jimmy Begeja, që ka qenë bashkëvuajtës politik, do të thënë në burgun e Spaçit. Orkestracioni jo i këngës që interpretojmë ne, po i asaj kohë, pra siç mund të bëjë një orkestracion në burg, ka qenë nga Ali Hoxha. Edhe këta nuk jetojnë më, drejtuesi i korit thot. Pra këta janë dëshmitar, pra janë 4-5 dëshmitar, prandaj ne besojmë që e kanë krijuar këta, sepse 4-5 prej tyre jetojnë
Jetojnë akoma? Autorët nuk jetojnë, po 4-5 dëshmitarë që kanë gjithë, ka qenë dhe pjesë e korit, drejtues i korit thotë Luk Kaçaj dhe Stavri Rafael, të dënuar nga 25 vite burg, nuk jetojnë asta. Dhe kori ka qenë rreth 20 të burgosur. 20 të burgosur kori? 20 burgosur dhe këta bënin prova çdo të diel, sepse ne kemi takuar personajet që jetojnë, pra dëshmintarët që jetojnë, kemi dalë, nga kam pritur bashkë me familjet e tyre, kuptojmë, sepse gjë është shumë serioze. Për të nga treguar të histori që ne mësuam shumë jasë, asë një vitë s'ka që kemi mësuar të histori. Nuk ka disa muaj në, me muaj, në verën që, në fund verën, në shtator, dhe më të në diku fund gushti dhe shtator e mësuam këtë histori. Do e bëni klipin e kësaj këngë? Do të bëjmë se zëmën. Po, pa tjetër. Okay. Kësmet zotit bërë. E tash, e dëgjojmë live këtu në Why Not, Endri dhe Stefi, në Pietore, unë jam ullur. Në Pietore, unë jam ullur, dhe po pi Per andar dessus de Bourbon, je me lance chez toi. Le piéton on y a voulu, de vos pieds à Per andar dessus de Bourbon, je me lance chez toi. Vedem qaje, sëraloje dhe qeshe Por dërisje si e marë voj Hajde, hajde ve Se ti vedem qaje, sëraloje dhe qeshe Por dërisje si e marë voj Hajde, hajde Da shmurova së dhe buku Së dhe djaha Se marove, më shkatrove moj Pambe rinina Da shurova si dhe buku Si dhe djaha më zisa Se marove, më shkatrove moj Pambe rinina Vedem qaje, sëraloje dhe qeshe Por dërisje si e marë voj Hajde, hajde Se ti vedem qaje, sëraloje dhe qeshe Por dërisje si e marë dhe më thoshe Hajde, hajde Jak të në Why Not në Roza Latik Live I falendej shumë tjive Falendej Orkestra falendej Ishim në Why Not Falendej shumë Falendej Roza Falendej Stefi Kënajsi e madhe për mua Që t'ju kisha në studio Dhe për më te për të mbyllnit me këtë këngë. Kënaj si shumë, falim deri. Në vetë me këngë, për dhe me historinë e kësa këngë. Dhe me historinë. E thamë për herë parë të në Why Not. Do ngellet histori, realisht, të gjithë të të marrë në besh. Falim deri shumë të nga ndoshën të gjithë, kalofë që sa më mirë. Bashdo shihemi, të shumë në tjetër.